Po dëgjoni Mikësisht e Lida, episodi 18. Mirdita miq, mirë se vini në takimin tonë të radhës. Mendore apo rëmuj mendore? Të dyja në fakt duken njësoj. Në tregun e punës, ajo që quhet rëndom si burnout, apo stresim ekstrem, apo sfilitje mendore, dhe jepet shpesh si karakteristike kohëse, si një mod e re pune, stres i madh. Disa bile shkojnë deri aty sa të thonë, ishte mirë në diktaturë, nuk ishe stres. Në fakt, kush kujton atë kohë kupton sa larg të vërtetës është kjo. Ndodh që 3 ose 4 herë në javë, dikush nga miqtë apo mikeshat e mia më kontakton me kërkesën për një shok apo shoqe të tyre dhe thonë që ka nevojë për një çik pozitivitet. Ose kur jemi mikesha të mira, duke dashur të më bëjnë kompliment thonë, i duhet çik Lida. Në përgjithësi është mënyra se si vinë klientët e rinj tek unë. Në bisedat e para me këta persona, pyetja e parë që u drejtoj është çfarë mund të bëjmë për ju. Pasi ju kam shpjeguar si punojmë ne dhe çfarë realizojmë përmes programit tonë servitor për tregun e punës. Gati 90% e tyre më bëjnë të qartë që duan të ndrojnë punën dhe të gjejnë diçka më të mirë. Më lejoni të sillte ju një bisedë me një person real që kam pasur sot dhe që i mora leje që ta ndaj me ju. Me qëllim të tregoj tamam se çfarë ndodh në tregun e punës kur ne kemi këtë lodhje mendore ose rrëmuj mendore. Pse do të largohesh nga puna? Nuk përfiton në atje, nuk mëson me gjë të re apo mendon të dalësh në biznesin tënd? Ajo. Jo, puna më pëlqen dhe ja kam marrë dorën, edhe pagesa nuk është keq, por nuk shtyhet më. Domethënë ka të bëjë me dikë aty, me shefin, apo dikush tjetër në pozitë si për teje, që ta bën jetën të vështirë? Ajo. Jo, në fakt asnjëra nga këto, po dhe të gjitha bashk. Nuk di se ta shpjegoj, po jam lodhur dhe nuk shoh asnjë gjë të mirë aty më. Nuk kam asnjë dëshirë të shkoj në punë, dhe as të bëj sa bëja në fillim, më duket kot fare. Më duken pa kuptim, edhe sa kam bërë përpara. Nga ana tjetër, nuk jam as për shtëpi, as për familjen. Dhe po marr pa kuptim edhe kile të tepërta siç e sheh. Kam menduar edhe ti fare nga Shqipëria, nuk bëhet këtu, po nuk është aq e lehtë, nuk i dot. Kam ndërtuar një karrierë tani, po kjo shoqja ime më tha të vit takoj një herë dhe ty. Po ndërpresi moment sjelljen e bisedës me të dhe po e drejtohem juve miq. A ju duket se është faji këtu i punës që po bën kjo zonjë? A është faji kompanisë apo dhe i Shqipërisë fare? Shiko, edhe mund të jenë. Dhe këto janë faktorë që ndikojnë shumë duhet theksuar. Por më qartësisht duket, për këtë do nga ne që dëgjojmë, që kemi të bëjmë me njëri të lodhur, të quajtur rëndom në këtë kohë me lodhje mendore, ose të stresuar, dhe shpesh herë sipas meje, me një rrëmuj në fakt mendore. A ka lidhje në praktik midis gjendjes së stresit të madh dhe rrëmujës mendore? Të dyja duken njësoj dhe janë në fakt që shiten shpesh herë për të njëjtat gjëra. Por le të bëjmë dallimin midis tyre. Jo nga ana psikoanalitike apo klinike apo termat parafort, po le të flasim drejt për drejt si gjenden në tregun e punës, si i shoh shpesh herë në klientët që vinë. Gjendja e stresit të madh mbi sistemin nervor është si një superpunim pa pushim, pa bërë një reboot të gjithë sistemit apo makinerive të trupit njeriut, pa shabatin e nevojshëm për cilin ne jemi të krijuar që ta marrin, qoftë në formën e gjumit gjatë 24 orëshit, qoftë në përdorimin fizik të trupit tonë, në formën e ushtrimeve të ndryshme, qoftë në shplodhjen sociale për cilën kemi po aq shumë nevojë. Pra mungesa e këtyre në fakt sjell një stresim të madh, një ngarkesë të madhe mbi sistemin tonë nervor. Ndërsa rrëmuja mendore, për mendimin tim, është një fenomen social sot në tregun e punës që ka të bëjë me disa element ose me shumë element, por që unë do sillej ato që dalin më të shpeshta në punën me klientët e mi. Ju lutem, jeni një sy dhe ku jeni ju vetë, ndërkohë që më dëgjoni. Elementi i parë është për shembull të pasurit e të menduarit stresues. Elementi i dytë, të funksionuarit me një planifikim të dobët ose të munguar, dhe një element tjetër është të jetuarit me psikologjinë e mungesës ose të varfërisë në mendje. Do t'i marrë këto pak nga pak, por përpara se të vete këtu do të thosha që më ndodh shpesh që dhe ata që janë nga ana e tjetër e ekuacionit, pra jo ana të punësuarve, por dhe punojnësit e burimeve njerëzore apo vetë pronarët, karakterizohen shpesh herë nga të qenit nën stres, por ajo që më bën përshtypje
është që shpeshherë këtë të qenë në stres e shesin si një mod të re të punuari. Nga njëherë bile, për të keq të dy kategorive, e shesin si një arritje që në stafin e tyre ka njerëz që punojnë pa pushim dhe bile shpreha që thonë është roft kafeja që e marrin njerëzit dhe është bërë si drogë dhe që gjendet gjithmonë aty afër për të ndihmuar ata që të destresohen. Mendoj që nuk funksionon kështu. Them për të keqen e të dy palëve sepse nëse do të dëgjonin këta punonjës të tyre, kur vinë tek unë apo kur ankohen në rrethet të ngushta, do të kuptonin që në një gjendje stresimi, nëse këtë gjendje stresimi ti e ngrë në sistem si një vlerë të lavdërueshme, sinqerisht po them që kjo përkthehet në fakt në mungesë eficience, në rezultate më të ulta për kompaninë, në punonjës që ndërsa ti vazhdoni paguan, ata po përpiqen të ikin nga ty. Dhe aq më tepër po veprojnë si persona që vetëm flasin keq për biznesin tonë. Realisht në këtë gjendje kur janë të stresuar ose me një rrëmuj mendore, mendojnë vetëm si të ikin nga ajo punë dhe nuk punojnë ose bëjnë sikur punojnë, ose bëjnë më të paktën e mundshme në kohëzgjatjen më të gjatë të mundshme. Dhe shpeshherë përfundojnë në marrjen e vendimeve të gabura, qoftë për kompaninë ku punojnë, ose me vendime vrastare për vetë karrierën e tyre. Në fakt, nëse do të vazhdoja bisedën me zonjën lart, për efekt që ta bëjmë këtë bisedë më të kuptueshme, në rastin e një stresi të madh mbi sistemin nervor, do të kuptoja që shpeshherë ka lënë veten në një situatë ku ose nuk ndan të njëjtat vlera me punëdhënësin ose me kompaninë, ose kryen një punë shumë të paqartë në pritshmëritë apo në përshkrimin e punës, ose ka një drejtues apo një koleg që ndofta gjën kënaqësi të minojë ecjen e kësaj zonje në karrierë, me forma të dukshme, të padukshme, siç e dim ne që mund të ndodhin shpesh, dhe kjo bën që shpeshherë kjo zonjë të ndjej që aftësitë që ka nuk i kërkohen të përdoren dhe as vlerësohen kur ajo i përdor, ose e bën të ndjej që ajo nuk ka kontroll mbi veten e saj, mbi punën e saj. Dhe shpeshherë kjo mund të jetë qoftë në formën e një super aktiviteti, të punosh me orë të zgjatura, me një intensitet shumë të lartë, ose me një monotoni vrastare, gjë që sjell një nevojë që ti ndjen të punosh më shumë me një rezultat më të ulët, dhe në parim është një person që me një situatë të tillë në punë, edhe kur vjen në familje, apo në marrëdhënien kryesore të saj, sjell këtë negativitet dhe sjell një mungesë dëshire për jetën jashtë pune, duke kthyer në fakt punën që kanë atë moment në zotin e vet, ku për çdo gjë i drejtohet asaj. Pra, siç shikoni, në këtë rast janë prishur gjithë balancat në jetë. I duket sikur e keni parë diku apo sikur e përjetoni pjesërisht apo dikush pranë jush. Në fakt, në podcastet e serisë Puna që do nuk të vjen në derë po kërkoje, është që kemi folur për këtë gjë. Po sot dua të ndihmoj të shohim dikë çfarë ndodh kur realisht është me një ngarkesë mendore. Pra nuk flasim me një stres, po me një ngarkesë mendore. Nëse do të flisnim në çfarë ne bëjmë në programin ton, mbasi bëjmë vlerësimin, ne do të gjejmë bashkë me zonjën aftësitë e saj të lindura e të fituara, dhe pastaj do të diskutojmë dhe artikulojmë qartë vlerat e saj të qëndrueshme, pa të cilat nuk jeton dot. Dhe së fundmi do komunikojmë interesat e saj në karrierë dhe fillojmë të planifikojmë dhe të shërbitim marrjen e vendimeve. Kujtoni që ju kanë folur shpesh për ACT, që është articulate, communicate, take action, pra artikulo, komuniko dhe pastaj vepro, si një mjet që ne përdorim. Dhe le të marrim rastin e zonjës që ju thash lart dhe të vazhdojmë me ACT. Pyetja e parë që ne bëjmë është për të dalluar midis atyre që kanë këtë stres, që e përshkrova pak më lart, dhe personave që kanë ngarkesë mendore. Pra, pyetja e parë që bëhet është, nga puna që bën, çfarë rezultatesh ke? Si të kuptojmë nëse po dikush që më dëgjon vuan nga stresi si sfilitje nervore apo nga ngarkesa mendore? Burnout ose stresi si shkak i mosbërjes asnjë gjë, apo kur dikush është totalisht i zënë me punë. Në rastin e një burnout, shpreha sa më shumë të punosh, aq më shumë fiton nuk është e vërtetë. Ama në rastin e një ngarkese nervore, që të sjell lodhje sigurisht, treguesi i fitimit do parë. Pra, a ke fitime në rritje? Të kuptojmë diçka. Pas janë më shumë lek apo të ardhura nuk të garanton suksesin apo të sjell automatikisht lumturinë
dhe që ti më pas mund të flësh, sepse sapo ka arritur kënaqësinë. Nuk është e vërtet, dhe ka shumë raste njerëzish të shquara që kanë provuar të kenë pronë gjysmën e botës dhe të ndihen sipas fjalëve tyre prap të pambushur dhe në kërkim të punës së tyre ideale. Në fakt, ajo që ne jemi duke thënë është, në rastin kur ti ke rezultate dhe je i lodhur mendërisht, në fakt sa po meriton të thuash që unë kam nevojë të pushoj, të ndaloj dhe të marr frymë. Realisht ajo që ndodh kur ti je në mes të diçkaje e cila të pëlqen, që e ke të planifikuar siç thashëm përpara, të cilën ti e nis nga një platformë bollëku, sepse ti di cilat janë aftësitë e tua, cilat janë vlerat e tua, cilat janë interesat e tua, dhe ti fillon dhe bën planifikimin automatikisht. Kur ti shikon që ky proces po ecën mirë, ti nuk e ndjen më dhe nevojën të stoposh. Do të vazhdosh sepse ke marrë energji nga bërja e çfarë po të shijon, sepse i shikon dhe rezultatin. Pra ndryshimi është, në rastin e një sfilitjeje nervore apo të një burnout, ti nuk ke një plan të vesh nga pika A në pikën B, dhe gjatë kësaj lëvizje ti nuk ke arritur rezultate. Ndërsa në rastin kur ke vetëm ngarkesën nervore, mendore, atëherë ajo që ti shikon është që realisht ti fillon të shikosh rezultate. Dhe pyetja që unë bëj në një rast të tillë është, a i ke këtë planin që kemi bërë bashkë nga pika A në pikën B? Çfarë ke bërë? Nga çfarë planifikuam kur punonim bashkë në sesionet tona? Nëse the, dola shumë mirë te puna ku isha. Krijova paralelisht një ide biznesi, e provova me ata që vendosa. Dhe ajo që më motivoi të bëj këtë apo atë është se unë mbush jetën time. Po jap më të mirën time te puna kryesore, janë bërë më pozitive aty, më produktive dhe më racionale, më efektive në atë çfarë unë jap në tetorët aty. Kjo më bën që kur dal nga puna, edhe po nuk pushova, kam planifikuar që do të bëj diçka në bazdite, që mund të jenë 1 ose 2 gjëra, jo më shumë, për idenë time të biznesit apo të zhvillimit tim në karrierë. Dhe kjo më bën të mos ndjej lodhjen mendore. Përkundrazi, lodhja trupore më ndihmon të flem më në darkë. Pra, shihni ndryshimin, këtu nuk kemi të bëjmë me sfilitje nervore. Përkundrazi, procesi është që jep rezultat, dhe këto rezultate të energjizojnë, të japin energji. Shpesh të ndodh që bën një punë që ka shumë i kënaqur, sa në fund fare thua, wow, edhe do paguhen. Ka shumë njerëz që kur i shef që janë në këtë stad, që duken të lodhur, që janë të lodhur, por janë, siç thot populli, persona që nuk lënë dy gur bashkë, po i kthejnë përmbys të gjitha për të parë çfarë mund të bëjnë për të realizuar atë që kanë planifikuar. A janë gjithmonë suksesshëm? Jo, shumicën e kohës janë në momente kur i kundërshtojnë, nuk i besojnë, i luftojnë, janë në momente dështimi, por e shijojnë procesin dhe vazhdojnë. Michael Jordan thot për suksesin e tij, si arrita këtu ku jam, dështova dhe prap dështova, pastaj pash sukses dhe pastaj prap dështime. Marrim pra rastet kur një person ka planifikim të asaj që çfarë do të bëjë, dhe është i bazuar në bollëk, domethënë në talentet e tij të bollta, të dukshme, të provuara. Dhe kjo dallon kur fillon të bësh këto shkëlqen, të vinë lehtëshëm zgjidhjet e problemeve dhe të shijon edhe sfidat. Dhe e kemi thënë, kemi përmendur rastin e dikujt për shembull që është me talent në shkencat eksakte. Dhe që shkëlqen në zhvillim programesh për shembull. Sa 10 orë mund të rri me një detyrë pa vënë vështirësi fare, mund të dojë të rri atje në atë karike. Por mendojeni këtë në një pozicion pune tjetër ku i duhet vetëm të komunikoj me të tjerë. Sigurisht do të ishte, do thoshe, me pakta një shkatrim dhe një ngarkesë e madhe e cila më mrapa të çon në atë burnout që ne thamë në sfilitje nervore. Por nëse ky person i jepet, siç thash, bërja këtyre programeve dhe në këto programe e shikon që e vlerësojnë, e paguajnë shumë mirë, do të jetë një person i cili do të kërkojë gjithmonë më shumë tec. Miq, do më duhet ta frenoj këtu atë që jam duke folur dhe do vazhdojmë herën tjetër. Ju falenderoj për vëmendjen. Duke uruar gjithë të mirat, miqësisht Elida.